Lim, do shkojmë në Gjirokastër, ku ka përfunduar faza e pare projektit për ndërtimin e parkimit në nëntokësor në sheshin Qeqis Topulli në Gjirokastër. Do të kemë në lidhje të drejt për drejt në këto momente gazetarin ton Blerim Kore. Blerim, përshëndetje. Sa kapacitete ka ky parkim nëntokësor dhe si ndihmon qytetin e Gjirokastrës? Ka parkimet të tjera, apo është parkimi vetëm? Ashtu si se theksuat edhe juve, aktualisht ka përfunduar faza e pare punimeve për ndërtimin e parkimin nëntokësor këtu në sheshin Qeqis Topullit të Gjirokastrës, i cili ndodhet në këtë pjesë të sheshit. Është një projekt i zbatuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit në bashkëpunim me Qeverinë Qendrore dhe Bashkinë e Gjirokastrës, i cili ka vlerën e rreth 500 milion lekëve. Realisht është një projekt madhor i cili synon rijetëzimin e sheshit Qeqis Topullit dhe vendosjen e tij në shërbim të turizmit, pra revitalizimin e këtij sheshi, ku shkryer një pjesë e madhe punimeve siç e shikoni edhe nga transmetimi direkt, ndërkohë që një pjesa kryesore e këtyre punimeve është ndërtimi i parkimit nëntokësor. Ai do ketë një kapacitet prej rreth 300 automjetesh, pra janë 300 automjete që mund të parkohen në këtë pjesë të sheshit Qeqis Topullit, duke i ardhur në ndihmë kryesisht disiplinimit të trafikut në këtë zonë të qytetit, aq më tepër në zonën historike gjatë periudhës së verës, e cila është një ndër zonat më të frekuentuara nga turistët vendas të huaj. Dhe parkimi në këtë pjesë të qytetit ka qenë problematik kryesisht gjatë periudhës së verës, dhe synohet që ky projekt ta zgjidhë përfundimisht problematikën e parkimit në këtë pjesë të qytetit. Po, ka trafik, ka problematik sa i përket vend parkimeve në qytet? Sidomos në kohën në pikun e turizmit. Aktualisht po patjetër, pyetja juaj është shumë e drejtë. Aktualisht në periudhën e verës është domosdoshmëri parkimi. Prandaj zbatohet edhe ky projekt madhor i cili synon ta zgjidhë përfundimisht parkimin në zonën historike, ndërkohë që ka dhe parkime në zona të tjera të qytetit, po jo me këtë kapacitet dhe aq më tepër dhe në pjesën e poshtme të tij. Mirë, Blerim, të falenderoj për këtë informacion që përcove në studio.